Zonja dhe zotrin ju përshëndes në këtë edicion informativ do të ndisht. Tirana u përgjak nga vrasja e tre grave të reja dhe plagosja e tre të tjerave nga një 40 vjeçar ishi dënuar për vrasje. Dan Hutra u arestua pas rreth 7 orësh në Arati pranë landfillit të Sharës i armatosur me Kalashnikov. Në mënyrë të organizuara i shkoi të vrasë dy gratë me të cilat kishte pasur lidhje dhe një tjetër pas sherrit me vllajin e saj, kur ai ishte në burg. Dan Hutra ka një sër precedentesh kriminal dhe kishte dal nga burgu më 16 shkurt ku qëndronte për dhunë në familje. Gjukata e shkallës së parë në vitin 2009 e dënoi me 24 vite burg për vrasjen e gruas, ndërsa dënimi ju ul në 16 vite. Ai është arrestuar disa herë edhe për vjedhje, për dhunim dhe pengmarrje. Menjëherë pas arrestimit të Dan Hutrës, reagoi ministri i Brendshëm Blendi Çuçi, i cili përgëzon policinë për kapjen e kriminalit të rrezikshëm dhe thot se ngjarja do të ishte shmangur nëse do konkurencë. Këshilli i ministrave vendosi të rrisë pagën minimale nga 34.000 lekë në 40.000 lekë. Ministri i Ekonomisë dhe Financave pas mbledhjes tha se të gjithë punëmarrësit do të nisin zbatimin në 1 prill dhe reflektohet në pagat e muajit maj. Të paktën 36 persona humbën jetën dhe 76 të tjerë u plagosën nga përplasja fatale e një treni pasagjerësh me një tren mallrash në afërsitë të Larisës në Greqi. Shkak dyshohet se është dhënia e një urdhri të gabuar që ka solli lëvizjen e trenit me 350 pasagjerë në të njëjtën trase me trenin e mallrave që vinte nga drejtimi tjetër.